Përshëndetje shikues të nderuar, jemi takuar këtu në emisionin Harku, jemi drejt për drejt nga studiot e televizionit Opinion. Si çdo të hënë, patjetër që ju tashmë vetëm e keni kuptuar se projekti Harkut nuk nënkupton vetëm figurat cilat ne kemi rastin që t'i shohim shumë shpesh para kamerave, ose edhe profesione dhe aktivitete dhe krijime të ndryshme. Sonte kam zgjedhur një temë krijimet në rrjetet sociale. Për të biseduar për këtë, unë kam të ftuar sonte në studio dy krijues të rinj, të cilët më shumë të përdorin rrjetet sociale për krijimet e tyre. Këtu me mua në studio është zotri Ajrulla Buzani. Mirë se erdhe. Faleminderit së pari që pranuat ftesën që t'jeni mysafir në emisionin Harku edhe që erdhët nga ushtria sot këtu në Prizren. Shumë faleminderit të pijuar. Kemi edhe zotrin Agim Gashi, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, faleminderit shumë për ftesën. Gjithashtu faleminderit që pranuat ftesën që t'jeni mysafir sonte në emisionin Harku. Kënaqësi është edhe ime, faleminderit. Hajrulla Buzani ka studiuar në Universitetin e Prishtinës, Fakultetin Filozofik, jeton në Vushtri. Thash që krijoni shkrime, të cilat pa tjetër që i postoni në Facebook. Ende nuk keni një përmbledhje të botuar. Jam në përgatitje e sipër. Jam në përgatitje e sipër. Mirë, cilat janë kryesisht temat ose ku është inspirimi juaj në shkrimet e juaja? Nga më të ndryshme, duke filluar nga jeta aktuale, të cilin kam përjetuar vetë, nga jeta, nga dashuria, nga dështimet ashtu, nga mallkimet, nga shoqëria dhe mbetutja. Pa, do të rikthehemi përsëri diskutimit për rrjetet sociale. Agim, juve cilt ose cilat janë inspirimet në shkrimet e juaja? Po, inspirimet cilat zakonisht unë kam shkruar, janë bazuar në temat sociale, do të temat që e prekupojnë shoqërinë. Zakonisht inspirimi lind aty për aty, momentin që jam në rrugë, e shoh një rast, edhe ai rast më prek, edhe më njëherë kam dëshirë që atë rast ta trajtoj edhe në poezi. Do të thotë temat kryesore, do të thotë janë prej motiveve sociale, edhe këto janë temat cilat unë i kam përshkruar në poezitë e mia. Mirë po, kemi edhe disa poezi, do të thotë që i trajtojnë temës e dashurisë. Mirë po, më shumë të jam për ato temat sociale. Ju keni të botuar për mbledhjen e cila titullohet Vargje për ty nën. Sa i ndaj kënaqur nga ky botim dhe cilët janë ata që ti ke bashkëpunuar? Po, unë do të thot në menim arsë kam pas edhe promovimin në libri tim të parë, i cili është titulluar Vargje për ty nën. Bashkëpunëtor të mi do të thot lektor ka qenë profesor Hajdar Gashi. Libri do të thotë është sponsoruar, edhe do të thotë këtë sponsorim e ka bo komandanti Zenit Zekoli, i cili do të thotë e ka sponsoruar komplet librin. Me librin jam ndarë e kënaqëm, me qënë se ishte libri i mi parë cilin unë e botova, edhe normal ka qenë një kënaqësi shumë e veçantë. Mirë është pritur, nuk është keqë. Pa. Por i kthehemi diskutimet për Facebookun. Jeni i kënaqur me lezushmërinë, sepse me sa pash në Facebook postimet edhe shkrimet tuaja kanë një lezushmëri të mirë. Ju falënderoj për të gjithë ata që më pëlqejnë, më komentojnë, ata më shtinë të vazhdoj prapë shënimet më tutje. Po. Jo, zotëri Agim, sa e përdorni Facebookun? Sepse pash shumica e krimeve tuaja gjithashtu janë Po, do të thotë dëpërtimi i parë ka qenë natyresh në rrjetin social në Facebook. Aty kam fillu të postoj edhe poezitë e para. Mirë, falë zoti, kam krijuar një shoqëni shumë të mirë. Ka shumë njerëz cilët e lexojnë edhe komentojnë poezinë, edhe natyresh jam shumë i kënaqur, edhe falë tyre do të thotë unë vazhdoj rrugën time më tutje, se po të mos ishin ata njerëz që do t'i komentonin poezitë mia, natyrisht që dëshira për të shkruar do të ishte minimale ose s'do të vazhdoja fare. Më intereson di momentin kur e ke botu ose ke pas mundësi që ti tregosh pak më herët në nëstuaj që ke kushtuar një poezi, e cila është botu dhe e cila patjetër është pëlqyer. Më thuaj pak si është ndjen? Si është ndjen ana jote? Po, po, do
Poezinë cilën e kam shkruar, cila titullohet Vargji për ty nën, është një poezi, do të thotë, e cila i dedikohet komplet në anasime, edhe natyrisht ajo është ndi, më vjen se është ndi mirë edhe në bazë të veprimeve saj, ku kuptoj që nime është ndi mirë me këtë poezi, edhe në bazë të kësaj poezie, do të thotë, kam titulluar edhe librin, edhe ky libër do të thotë, e kam thënë edhe shumë herë se i dedikohet në anasime. Shumë mirë, besoj që është diçka patjetër shumë e mirë. Po, meqense kjo ishte ajo më pakta dhe është më pakta çka mund të bëj për të. Kuptohet. Zotria Irulla, pash shumë shkrime të cilat pastaj edhe ju vetë tha që i kushton jetës ose historjeve apo historive të ndryshme që na ndodhin neve në jetën e përditshme, por patjetër që janë të rëndësishme. Pash edhe elemente motivimi për tjertë, pash dhe si e konceptoni ju jetën në poezit e juaja, apo shkrimit e juaja, do të mund në thuash këto për gjithë ata që nuk kanë pas rastin të lexojnë ende nga shkrimit e juaja, si e konceptoni ju jetën, si jeni përballë shumë storjeve apo sfidave të ndryshme në jetë, si përballoni ato? Unë mendoj se mundom t'i prek cokë të jetës, se cilët njëri që ka përjetuar ato, se do mos këta të moshës që i kanë kaluar këto jetën tonë minimale. Mendoj që se cilët njëri është rritër para kohë, dhe sfidat do t'im poshtë të gjithë, nuk duhet të dërzonë, se nuk është dërzimi, zgjedhja vetëmi, duhet të vazhdohet për sëri jeta. Unë mendoj që jeta është një që duhet të sakrifikohet për çdo gjë. Kështu që mendoj se ajo është e vetmja zgjidhje që nëse ke diçka brenda të shkruhet, dhe mos ta lënë atë në kujtesë. Pa. Zotë Rakim, e gjithashtu edhe të kjo pash shumë shkrimet cilat kanë bëjnë me përdiqëmërin dhe pa tjetër me sfida dhe historit ndryshme që në ndodhin përthuaj se cilit nga ne. Dëtoja di personalisht ju, si gjindëni përbal sfidave, probleme, përbal, themi, pa parashikueshmërisë në herë tjetës? Unë zakonisht gjdo problem ose gjdo të metë shoqënisë mundohem të trajtoj me poezi, edhe probleme kërësorë që momentin që unë filloj me shkujt një poezi, atë poezi, zakonisht gjitha poezit që i kam shkujt dheri me tani, i kam shkujt në vetën e parë, dhe tëtë unë jam ajë njëriu i cili i përjetoj, edhe kjo ka qenë diçka shumë e rëndësishme, edhe për këtë arsye mendoj se pëlqejet me shumë poezia, mu më prekin zakonisht tema sociale, dhe mos vuajtjet e njerëzve, edhe në disa raste, ka disa miqtë minë Facebook, cilët i komentojnë të ti po vunë shumë, ti po i përjeton këtë sende, adi mendojnë që ajo është tjesht një poezi cilën unë e përshkuj, edhe ajo poezi nuk ka të baj me jetën ti me personale, unë jam tjesht një njeri që i përjetoj atë sende edhe i shkuj, po jo gjitha poezi që cilën e postoj ka të baj me jetën ti me, edhe në disa raste dhe të këtë shkuptohet kjo. Edhe para disa dite, pata rasin të takoj një mik, edhe po bisedoni me ta, edhe më pyste të ty, Agim, po më vjen shumë mirë që ty, po të shok, ka shlumë tërë, aji në bastë poezis, më ka para gjyku mu, ka thonë, kënë njeri duhet jetë shumë i vujtën, kënë njeri duhet jetë patartë, ma di njeri shumë i mjerë, mirë po stile emi të shkurejt është i tilë, të ta që i trajtoj poezit, cilat kanë baj me mjerimin, me vujtje, me skamjen, edhe kjo është diçka e veçantë, edhe për këtë vazhdoj me shkujt, edhe pse në disa raste kritikohem, thonë, pse nuk shkujt një poezi për lumëturin, ama kjo është problemi kërësor që kjo është stili em, edhe unë këtu e kom gjithë vetën, edhe këtu do të shkuj, pa marë parasysht, pse njerës i paragjikojnë ndryshe gjera. Paragjikojnë, apo mendoni që ende kemi njerës që nuk e kuptonë artin si kur artë, apo... Unë mendoj se i paragjikojnë, edhe mendojnë kështo mirë, po realiteti është këndryshe, ato që ka unë e shkujt dhe të thëtë e ndjej, është e vërtet që ata e ndjej, mirë po nuk dhe të thëtë që gjitha poezi që cilën unë e shkujt ka të baj me jetën time, është diçka personali, jo. Shumica janë tema tjera cilat
frymëzohem për një ngjarje, për një histori që lexoj, atëherë unë e ndjej, është e vërtetë që unë e ndjej, se asnjëri pa e ndjer diçka nuk mundet me shkujt, është po ndoshta pse unë i ndjej edhe i shkuj në veten e parë këtu, lind edhe këtë kuptim, mirë po jo çdo poezi ka të bëjë me mua. Po. Me jetën time. Zotëri Arullat, do të doja nëse vetëm të kujtohet, cili ka qenë shkrimi juaj i parë? Shkrimi i parë, unë shkruaj nga mosha adoleshente. Se pari jam merë vetëm me poezi. Por nuk më jetë se ashtu si li duhet, sepse poezia të ketë ma shumë kapacitet dhe ma shumë ko për të menduar. Këtë që 4 vitet e fundit, merë më shumë me prosë, me zhanërën prosë, dhe kjo ka jetër më mirë. Nga zhanërën prosë, kem bëjt kujtim ka qenë edhe ma pëlqimja dhe me komentuara. Kjo ka qenë me mirë, kështë që ka pas rrasë se më kanë thirë edhe në telefon, të më pisë sa këm liber të botuar, për të më blerë ose për t'ja uzuar si dhurat. Kështu që ata më kam batë të ndjevë shumë mirë dhe kam vëzhduar me tutje. Shumë mirë. Zotë Regim, ju vetë, kush ka qenë aji i cili ka mund t'ju inkurajoj që t'shkruani, ose kujt ja keni të regu shkrimin e parë? Sepse në fillim besoj që çdo kush e ka dilemën t'ja tregoj dikujt apo të mbaj për vete, të bëj publike ose po, e mbani mend jo? Po e mbaj shumë mirë mend, meqense çdo fillim bëhet mend, edhe unë e mbaj mend startimin tim të shkruanit poezi. Poezinë e parë cilën unë kam shkruar ka qenë poezia e cila është dedikuar mësueses time, do thotë ka qenë në klasën e 4 shkollën fillore, me cilën poezia më paraqit edhe në programin e shkollës. Dhe ajo është poezia cilën e kam shkuar për herë të parë edhe që do t'jetë shumë e veçantë gjithmonë për mu. Pa tjetë që nuk harohen ato. Gjithësi, pash edhe në Facebook një nga shkrimit e juaja cilët nëse nuk gaboj, titulloj si tjetosh. Pa tjetër që më pëlqej mënyra, më pëlqej fjalet si kishe e ndërtur. Gjithsesi, mendon ti që ne jemi njerëz që ngrojmë, njerëz me rezerva, njerëz që nuk shprehemi, njerëz që nuk dim të kapim momentin shpeshherë? Jo, unë mendoj që secili njeri ka atë idejën e vetë, e ka jetën e vetë private dhe kolektive, dhe më thënë. Por, këtu është probleme që njerëzit si kuptojnë të gjitha ato, si cilët jetë, ligjet e jetës, nuk i kuptojnë të gjithë. Këm pasë edhe kritika bashkë për këtë prozën që pas këllit zuat ju. Por, kanë qenë kritika për këtë? Kritika që nuk është të mundet që ju të kaloni gjithë këtë vajtë ose gjithë këtë idejë që keni pasur ashtu. Por, aty, kritikat më forcojnë më shumë. Jeni tip që proponi shumë gjona, që eksperimentoni me gjonat njët? Mendoj shtu, mendoj. Ju zë reagim sa jeni tip që guxoni, ose që eksperimentoni, ose që... Po, unë do të thotë, prej se kam filluar, kam shkuetër vetëm poezi, edhe deri në këto momente kërë flasim, i kam qëndru besnik poezis, por në një tardë me të afrë besaj se do të kalaj edhe në zhanre tjera, si në prozë, se jo dhe nej romanë së shpejti. Po, e gjithësi, mënyra të shkruarit shumë e drejt për drejt, pa përdor figurat ndryshme, cilat shpesherimi mësuar që të shojmë në përshkrimet ndryshme. Ose më thuaj, ishit ju që zgjodhët këtë stil, apo pësa jo e erdi vetë kjo? Nuk e di, mendoj se aty e kam gjithë vetën edhe prandaj jam këtë stil edhe mendoj se nuk do të ndroj. Do t'i qëndroj besnik, nuk e di, unë me poezit cilat i kam shkuj dhere me tani e gjej vetën aty, aty më flenë shpirti edhe besoj se me këtë zhanër edhe do të vazhdoj. Po pëse jo ndështë me një tardë me tafërt, do t'kale edhe në një zhanër tjetë, mirë por tash për tash jam këtu ku jam edhe do të vazhdoj të shkuj prapë kështu. Si që kam shkuar dhere më tani. Gjithsesi ofroja dhe kënaqësinë dhe të tjerve që të nashkruash edhe diçka nga qastet e mira. Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Ka
Shumë gjëra që e that edhe ju në fillim që hallet, problemet dhe patjetër. Po gjithsesi unë e thash edhe një herë që ka edhe gjëra shumë pozitive, cilat mund të gjesh tek shkrimet e juaja. Do të di këtë aspekt, si jeni në shoqëri? Si është raporti juaj ose cila është pozita juaj në shoqëri? Çdo jetë gjatë jetës ka shoqëri të mirë dhe të keqe. Shkollën fillore kam kaluar shumë mirë me shoqëri, shkollën e mesme po ashtu, fakultetin e kam pas pak më probleme sesa nuk kam njohur njerëzit. Prandaj kam bërë edhe poezi prozë, për shoqërinë, më shumë për shkollën e mesme, sepse ajo ka qenë më delikatë për mua. Kam dashur më shumë, kam pasur miq shumë të mirë, dhe kjo. E gjithsesi, e thash dhe njerë që kishte një lezueshmëri të kënaqshme, të themi. Është kjo mënyra e mirë, është kjo përparësia Facebookut, e cila të bëj që të njohësh njerëz nga gjitha anët dhe çdo kush të jap mendimin e tij. Normal, nëse ka shpirtin poetik ashtu, i pëlqen dhe kjo ka lezueshmëri normal kështu dhe më vinë ata konfirmimet dhe e bëra këtë shoqëri dhe faleminderit shumë për tyre, të cilën më respektojnë, më nderojnë, më dashurojnë shumë. Mendoni që me këtë jeni treguar të themi më i mençur se tjerët, cilët e keni Facebook-un e keni përdorur për krijimet e tuaja, derisa keni arritur një lexueshmëri të kënaqshme për veten dhe e keni analizuar me një fjalë lexuesin dhe tani delni mbase me një botim. Është kjo? Mendoj se ka qenë diçka e rastishme apo e planifikuar nga ju? Rastishme ka qenë që unë e botoja ato në Facebook, në rrjetet sociale Facebook, ata më vinë të etiketoj. Dikush më thoshte në qajtë ato, se pas zotë e etiketojnë se pun përqej shumë, shkrimi juaj dhe kështu, dhe kam ardhur ashtu tashti, më shumë i mërë më dhe etiketoj shoqërinë time. Ashtu dhe kjo më ka bërë që të njohë më shumë njerëz. Zotra Agim, pa tjetër që vetëm familjes, ose nënës, ose diku tjetër, ose edhe tema është të ndryshme që keni mund të shkruani, apo të kushtoni, si që kam pa dhe poezi që keni kushtuar dhe një mikut, në base kjo ka ndodhë dhe shumë shpesh, miqve të kushtosh një poezi në rastet të veçanta. Ka diçka që ti ke mendu që do të dëje me shkru për një temë të caktuar, po ende nuk e ke gjetë atë guximin, ose cilë është aja që ti do të dëje ti kushtohesh një libër ose çfarë do shkrimi? Nuk e di, unë deri tani ato që ka kom pas me dëshirë me shkrujtë dhe me shpre, deri me tani e kam shpre, do të thotë, mirë po natyrisht se ditëve në vazhdim, ndoshta do të lindë edhe ndonjë dëshirë ose për të shkruar diçka të cilën unë e përjetoj ose e shoh ose e ndjej, edhe padyshim që do ta shkruaj. Mirë po, deri më tani do të thotë i kam shkruar poezi siç e cek edhe ti miqve, shokëve. Mirë po, një rast shumë interesant i cili më ka ndodhur. Kam një ditë përderisa po pija kafe në qytet, rastësisht, do të thotë nuk është rastësisht, mirë po është probleme që ne e shohim çdo ditë atë plakun i cili shet shkrepsa, shet kimika dhe erdhi një ditë afër tavolinës tonë. Edhe nuk e di, për një moment unë dalë analizova dhe më preku shumë atë qëndrimi i tij, mënyra se si fliste, edhe në mramje, e dyqysh e ndjeva si i obligim shpirtëror që më shkruaj diçka për ta. Atë dyqysh më ngulfat shpirti dhe thashë do mos unë duhet të shkruaj një poezi për ta. Edhe kam shkruajt poezi, e cila titullohet Plaku Puntor, edhe është poezi e cila i kushtohet ai quhet Hajrolla Kurtaj, edhe ajo poezi do të është një ndër poezitë më të pëlqyeshme, edhe koma shumë lëvdata të mira për atë poezi cilën e kam shkruajt, për atë Plakun, edhe pse një njeri shumë puntor, një njeri shumë i urtë, mirë po fati do kështu. Pa rastin të shoh dhe atë shkrim, patjetër që diçka
diçka shumë e madhe në këta, sepse, sepse në erë gjërat e vogla bëjnë diferencat më dha. Prandaj... E shumë e vërtit. Gjithsesi, cila është forma që ju përdorni kur shkruani? Shkruani në kompjuter, shkruani me flet, shkruani ose cilat janë ato momentet kur ju shkruani, shkruani për ditë apo keni momente më të veçanta? Unë për vete zakonisht kur shkruaj, preferoj të shkruaj në fletore, më pas natyrisht kur vendos ti postoj edhe ti transferoj në kompjuter, unë duhet ta gdhend poezinë të shoh çka kam shkruajt, a ka diçka më e ka, ka diçka më kështu. Edhe e postoj, mirë po, unë nuk kam gjithë njëzve në dodhë që shkruajnë vetëm natën, mu për kontrazi natën nuk shkruaj, thjesht frymëzimin e kam me ma shumë ditën, e kam kurse natën, me ndodhë shumë rrallë. Pa, ne tashmë vetëm kemi blokën e reklamave, pa tjetër që pasi të rikthejmë i personin në studio, do të marim përgjigjen nga ju zëtëri e rrëla. Shikuës të ndëruar, besoj që po kalon e i qastet këndshme në shoqërimin këton, jemi këtu drejt për drejt nga studiet e televizionit opinion, besoj që po kalon i mirë dhe kene se qëpar të dëgjoni se qka japin krijuësit tanë të ri. Do të ndjekim blokën e reklamave dhe rikthejme për sëri në studio. Momente prallore, pritime të veçanta, lumturi të pafunta, kujtojeni për herë. TV Opinion për herë të parë në Prizren ju ofron mundësinë që përmes kualitetit HD t'i keni për herë pranë vetes këto kujtime. Gjirim profesionali dasmave dhe ditëve tuaja të veçanta. Zgjidh cilësinë, mbaj kujtimet e bukura. Televizioni Opinion, lideri dëshmuar për profesionalizëm. Librat si të dobësohemi dhe dieta jo vetëm, të autores dhe dietologës Sanila Kaleshi, tani mund t'i gjeni edhe në Kosovë. E keqja obezitetit nuk është vetëm ana estetike. Obeziteti është kanosje për shumë sëmundje. Për një mirëqenje të organizmit tonë, një ushqyerje korrekte do të ishte alternativa më mirë për të ndjerë plot me energji, i fortë për nga sistemi imunitar dhe plot vitalitet. Të gjitha pyetjet që i keni për obezitetin, këshillat për dobësim, metodat e rënjes në peshë, dietat dhe shumë informacione për metabolizmin, yndyrnat, glucidet dhe karbohidratet, ushqimet bio dhe ato me hormone dhe shumë informacione për të mbajtur peshën e trupit dhe shëndetin, mund t'i gjeni në librat Si të dobësohemi dhe dietat jo vetëm, të autores dietologës Anila Kaleshi. Librat mund t'i porositni në televizionin Opinion. Nëse kërkoni hapësirë për pushim disa orësh apo disa ditësh, e cila ju ofron komoditet, hapësirë për relaks dhe ambient të bukur, atëherë e keni një zgjidhje. Kompleksi villave Villa Crazy Love ofron dhoma me interier modern dhe kushte maksimale për pushim disa orësh ose për jetim të netë dhe të magjishme. Villa Crazy Love gjendet në rrugën Prizren Nashec. Për më shumë informacione, mund na kontaktoni në numrat e telefonit. Kopshtar Regja gjendet në Sallagrash të Suarekës. Në fidanishtën tonë kultivohen në dhojet të ndryshme të tujave, breleve, blinit katalpa, lule shumë vjeqare, trëndefile dhe shumë dhojet të bimeve të ndryshme dekorative. Ne bëjmë dhe rregullimin e parqeve të gjelbruara me çmim shumë të arsyeshëm. Punën tonë e mbështesim në traditën 10 vjeqare. Mund të na vizitoni çdo ditë ose të na kontaktoni në numrat e telefonit 044-278-778 ose 045-333-137. Ndërmarja prodhuese dhe shërbyese të razomali nga Prizreni është ndërmarja e pare specializuar në rajon, e cila në mënyrë profesionale bën prodhimin e plakave, shkallëve, skajoreve, mbulesav dhe dekoreve për mure nga betoni, teraco dhe gurte ekspozuar. Nëse dëshironi plaka cilësore, shkallë dhe mbulesa të qëndrueshme, si dhe dekorimet të mureve, atëherë drejtohuni të NPSH të razomali. Cilësi, korreksi, bukuri dhe qëndrueshmëri, vetëm në ndërmarjen të Razo Mali. Ne mund të na gjeni në kilometrin e parë, Prizren Zhur, afër kopshtit zoologjik.
e dizajnuar enkas për foshnjën tuaj, që fëmia juaj të ketë rahati dhe komoditet. Mundëson lëvizjen e dishëm të foshnjës suaj. Me shtresën e jashtme të pambukut, tani është më butë, më hollë dhe thith më shpejt. Me Giggles. Fëmijët dhe nënat janë më të lumtur. Risi, risi, në të fati ka hapur lokalin me pajisje të përgjithshme, duke filluar nga mobileria, teknika e bardhë, ndriçim, pajisje sanitare, pllaka dhe qeramik, pajisje zërimi, materiale të nxemjes qendrore e shumë artikuj të tjerë. Të gjitha këto me çmime promovuese. E ku tjetër, post të fati, në të fati, gjendet në kilometrin e parë të rrugës magistrale Prizren-Gjakov, përballë rrugës së tranzitit. Doni të dini pse në temia lajen shumë shpejt, madje edhe me ujë të ftohtë? Sekreti im është Mr. Clean. Mr. Clean, perfekt për pastrimin e yndyrnave të djegura. Mr. Clean nuk mbaron me kaq. Ai kujdesi që edhe banjo ime të shkëlqej. Unë flokët e mia i laj me shampon Natyra. Prandaj shkëlqejnë kështu, për pastrimin e kuzhinave dhe banjove tuaja. Perfekt për pastrimin e yndyrnave të djegura. Flok të shëndetshëm me Natyra. E Rabi, kujdeset për ju dhe për shtëpin tuaj. Në kilometrin e parë të rrugës magistrale Prizren-Gjakov, në lagjën Arbana, ju mirëpret ndërmarrja Agrokop 2 me botën e magjishme të luleve. Këtu mund të furnizoheni me qindra lloje të luleve për ambientin e brendshëm dhe të luleve sezonale për kopshte, terraca dhe balkone. Agrokop në Prizren ju ofron farëra dhe vazo ekskluzive për lule, si dhe bredha dhe lloje të ndryshme të drunjeve për kopshte. Ejani në botën e luleve dhe bëhuni pjesë e saj. Përjeto botën e luleve. Kompania Renelo Altairi merret me ndërtimin e rrugëve, trotuareve, kanalizimeve dhe ndërtesave të banimit. Ne posedojmë lëndën e parë si separacionin e rrërës, bloka dhe elementet të betonit. Kompania ka në dispozicion 3 betoniera, një në Prishtinë dhe 2 në Prizren, laboratorin modern, si dhe bazën asfaltit më modern në Kosovë, prodhimi vitit 2011. Prodhimet tona janë të certifikuar me ISO standarde 9001. Ne ndërtojmë Kosovën Europiane. Renelo Altairi. Shikosë të ndëruar, jemi rikëthyër për sëri në studia që të vazhdojmë bisedën me të ftuar i tanë për sonte. Zëtëre, i rëla ju mbetët bërsh për në dhëndë dhe përgjigjen për shprehit e ju aja në të shkruarit. Keni një kod veçantë, shkruani në kompjuter, apo e përdojnë edhe lapsin dhe letrën? Zakën e shkruaj në ditë vejkendit, ashtu më vinë vejgjika më shumë. E kam problem shumë në të shkruar. Në të më shkon një stilo lapës, i vetë një shtë i tërë, dhe një fletore është dhe dhe të tiqi diçka, dhe të shtoj, dhe të birë dhe natë masë, që më pëlqenë mua më shumë ti, pas taj postoj në Facebook. Kështu që... Ju ka ndodhë dikush që t'ju thotë më shkruaj diçka për një temë të saktume, dhe jeni edhe si tivi që mundeni me kryu diçka? Mu më ka ndodhë edhe tash ditëve të fundit, po më ndodhë shumë. Ka shumë shokë në Facebook, shumë meqë cilët kanë dëshirë ta keni poezi për një përjetim tyre caktu, edhe unë me shumë dëshirë është shkruj. Kove të fundit, po më ndodhë shumë. Jo. Unë kam shkruar një për një miketim në Greqi që është, për jetën e saj, të që një ishte shumë e hidhër. Kam shkruar edhe për një miketimin e lakove që sa po ka pasu një aksident në trafik. Kam shkruar edhe për to. Por se këm pas të imponume, vetë është të këm marrë si dëshirë të shkruaj për jetin në tyre. Gjithësi që nuk mund shkruash dhe pa lexuar. Qëfar lexoni? Kë e lexoni? Cilë të autor para pëlqeni? Mua më pëlqenë më shumë të... Kam lexuar nga gjënë më të ndryshme. Por më shumë më pëlqenë këto të Kosovës. Qëndresa Alili më pëlqenë shumë. Êshtë një autor shumë i bukur. Edona Alili është shumë i bukur. Shaj Blaca. Janë shumë të mirë.
shumë të tjerë. Pa. Jo, zotrejë? Po, unë me qenë se kam studiuar edhe gjuhën dhe letërsinë shqipe, deshte apo s'deshte, është dashur të lexoj. Edhe natyrisht që gjatë studimeve kam lexuar shumë romane, shumë poema, shumë poezi. Mirë po nuk do t'i veçoja, mirë po ka shumë poet mirë, ka shumë shkrimtar të mirë, edhe të cilët padyshim se janë edhe idol për mua. Mirë po pa dalluar as shkrimtarët nga letërsia shqiptare, as ajo nga ajo botërore. Jeni kryesisht kënaqur me letërsinë tonë shqiptare? Po, mendoj se po, letërsia shqiptare do të thotë nga ditë të ditës vetëm po avancohet dhe fal Zotit po krijohen edhe njerëz të rinj cilët po kontribuojnë edhe letërsinë shqiptare po e çojnë përpara. Mirë po, është shumë e kënaqshme. Mendoj unë kështu. Ju pasi vetëm atë keni botuar një përmbledhje, atëherë cilat janë sfidat e një krijuesi tek ne? Po, me qenë se në librin e parë dhe thëtë është shumë shtirë depërtosh, dhe thëtë me cilën sfidë dhe unë jam ataku gjatë përgatitjes e këti libri, mirë po falë në mbështetjes njerëzve dhe respektet cilët kënë pasë për mu, ma kanë bo më të letë këtë sfidë me te i kalu, edhe gjashe i falemderoj shumë, sepse sikur më stishin ata, natyrisht se dhe kjo përmbledhje nuk do t'ishte këtu ku është. Mirë po, unë me këtë rast kisha dashur dhe ti falemderoj bashkëpunëtorët me cilët kam bashkëpunu. Lektori i librit ka qenë profesor Ajder Gashi, redaktorin profesor doktor Sabajdin Cena, dizajnin e ka bo Urim Hoti dhe realizimin kompjuterik Besim Shkurti. Dhe tëtë si që cek edhe pak më herët, këj libër është sponsoruar nga komandanti Zenel Zekoli, cilin e falemderoj për zemërsirë se me të vërtet më ka dhani përkraja dhe më ka bo mundi vërtet i veçantë, të tëtë mendimin me cilën më ka ofruaj, mirë po pa dashur ti anashkalej edhe njërës cilët më kanë përkrahur, është komandanti Rahim Bekteshi, falenderoj edhe drejtorin e teatrit profesionist Prizrenit Feta Paqarizin dhe drejtorin e shpisë kulturës Arben Rashka, cilët me të vërtet më kanë përkra, edhe falë tyre unë kam arritur edhe të bëj edhe promovimin, me cilën janë da shumë i kënaqur. Gjithë përgëzime prapë. Faleminderit shumë. Pushtria pa tjetër që njëhet një ndër shtetet më të vjetra dhe më kulturor. Sa jeni ju pjesëmarrës në promovime, orë letrare apo aktivitetet ndryshme? Faktikisht, unë s'ka marrë pjesas të një letrarë dishka, por kam pasër ftesa, por s'kam pasër mundësi të shkoj. Fatke që shtu. Jo, zote, pasi që edhe në Prizren ka shumë organizime, gjithashtu edhe jashtë Prizrenit. Po, gjithashtu që ka të baj me organizimet letrare dhe të cilat organizohen Prizren, unë në shumicën e rasteve jam Prizren, edhe pa dyshim që është një kënaqësi shumë e madhe, sepse në ato promovime, në ato orë letrare, ti kryon një shoqëri të re, kryon rreth të ri, edhe thjesht ndihesh mirë se përderisa ti shkruan poezi, pa dyshim që edhe duhet jesh aktiv në këto aktivitete, mirë po jo vetëm në Prizren, edhe në Prishtinë do të të orë letrarat cilët bëhen, unë në disa raste jam Prizren, po më varësisht edhe prej kuas edhe mundësive. Mirë po, mendoj se jam aktiv, lidhër me këto organizime letrare, edhe pse jo janë të mirë se ardha për neve talentëve të rinë, cilët po synojmë dëbohemi dikushin jetë edhe të arrim diçka. Pa, gjithësi, thashtë edhe në fillim që Facebook e bëtë vetën. Ke mundësi që të shosh njerës ndryshëm, aktivitete, krijime të ndryshme. Në basë mund të ketë edhe efektin pozitiv të një publiciteti të krijimtarisë mirë fillt. Gjithësi, jeni të mendimi dhe ju që ka njerës cilët e marrin guximin që të quajnë vetën krijues, dhe në fakt kjo nuk është diçka e mirë. I ka ndodhur që të hasin njerëz cilët marrin guximin të quajnë veten një shkrimtar, por gjithsesi unë flas gjithmonë nga vetja dhe fillimi do të thotë edhe startimi im ka qenë mundësia vetme për mua ka qenë përmes rrjetit social Facebook, edhe në Facebook do të thotë fal Facebookit unë kam krijuar një shoqëni shumë të mirë, një shoqëni shumë të nderuar, i respektoj dhe më respektojnë. Mirë po mendoj se
Nuk e di, unë asnjëherë nuk jam vetëquajtur poet, mirë po në bazë shkrimve të cilën... Jo, po flasim për një pjesë tjetër, sepse tani këtë rast jo për juve. Jo, po... Për një pjesë tjetër, cilët... Unë në njësa. Të themi që e kesh përdorin këtë titull, a? Ka shumë raste tila, mirë po se cili e ka identitetin e vetë dhe se cili nëse arrin diçka thjesht prej punës vetë, por mirë po ka dhe tila, pse jo. Ta. Nësa unë mendoj që se cili ka ide për të shkruar, por ndoshta nuk i ecë ajo dhe e lën anësh, edhe pse gabojnë shumë. Ose mendoj ata negative, për kundrazi, edhe unë kam filluar ashtu, edhe unë kam qenë amator, më ta fillestar. Ta shë mendoj që e këmë arrit atë lartësin, nga pëlqimin, nga komentet të cilit, dhe unë mendoj që të shkruajnë, të aprovojnë si cilë për vetë ashtu. Pa. Nuk mendoj diçka negative kundër ty, nuk jam kundër ty. Pa, shumë. Detajat të di si do t'i quanit lexuesit tuaj. Patjetër që kushdo që shkruan ju drejtohet lexuesve të caktuar. Si do t'i quanit? Si do t'i përshkruanit ju lexuesit tuaj? Ose më mirë, kush janë lexuesit tuaj? Lexuesit e mi zakonisht janë njerëz të cilët i takojnë shoqërisë time në Facebook, po mirë po edhe janë mundën me qenë edhe ata shokëve të mi, dhe të që përmes etiketimve ata kanë mundësin me i pa. Edhe unë lexuesi për mua gjithmonë është edhe mbetet i shenjtë, si kur mos ti shtaj, unë zdo të shkruaja, mirë po mendoj se janë njerëzit cilët duhet mi respektu, sepse falë tyre ne nga dita në ditë në rritët dëshira dhe vullneti për të shkruar, se si kur mos ti shme ta, ne sigurisht që zdo të shkruanim, pa për krahin e tyre. Keni pas një shkrim pak më të veçantë që mbetet ende shumë i rëndësishëm, apo të ketë dhe një kuptim tjetër, njëtën e ju që ju e keni shkrujt me një moment saktuar edhe ka një rëndësi shumë të veçantë të kjo? Me rëndësishëm është edhe për në nëntime që kam shkruar, por e pa publikuar. Dhe kjo beso që në të armën këtë ka në një mëndit linjën, dhe të postoja dhe të shofim se sa ka pëlqime dhe kështu. Për mua shumë e veçanë, si nëna ashtu dhe shkrimi. Gjëtërim, dërisa ju e ta që kemi gjithë shka që parë nga përket dhe që parë nga rrethon njëtën e përdiqme, pa tjetër që kemi të bëm me njerës, kemi të bëm me ngjarjet ndryshme. Atëherë, dhe di mendimin personal tuajnë me njerëzit tanë, me mënyrën e jetës tonë. Ke arrit me mendu në jarë, ose me jep një përshkrim, ose një gjykim, ose një mendim, si dhe që tjetë? Po, unë dhe të jam munduar në bas të poezive cilat unë i kam bërë, jam munduar të vi rrethe për qarkë jetës, edhe do të gjatë rrugëtimit tim, unë i kam vrejt vetëm gjërat negative cilat mu më kanë prejkë edhe i kom shkujt. Prandaj, kjo ishte e që doje, cilat janë ato gjëra cilat të shqetsojnë? Për ka shumë gjëra cilat më shqetsojnë, mirë po problemet kërësojnë cilat i kam cekë më shumë të inbojzit e mija, janë temat e mjerimit, lypsit, njerëzit cilat nuk i përkraj, njerëzit të cilat në nëshmohen, kam edhe shumë poezi për nënën. Dhe ta gjithë shka që është, që ka të bajnë me vujtje, me skame, me mjerimin, jenë ato temat cilat unë i kam trajtu. Edhe natërishë se mbeten temat cilat edhe në një tarë, edhe prapë të ardhme, prapë do të vazhdoj, mirë po problemet negative së shëtë njësjen ato cilat mund prejken, edhe cilat unë i trajtaj mas shumë ti. Pa, ju? A ju dhe cilat janë ato gjore që pa tjetër kur shkruan ke kontakte, ke takime me shumë njerëz, fundja dhe edhe nëse vetëm qëndron vetëm ti pa tjetër që kemi pa gjore që në rrethon edhe ndodhin jetën tonë. Cilat janë ato gjore që juve ju shqetsojnë më shumë ti tek ne? Ose që do të dojë me ndryshu? Më shumë të që më shqetson, të krinja jonë, që kanë atësi shumë
të madhe, por nuk lexojnë shumë. Dhe kjo më dhimbëson shumë, edhe kam edhe prozë për të lexuar, sa më shumë, sidomos tek të vegjëlit. Dhe kjo më shqetëson shumë, për shkak se kemi një të armë shumë të keqe, mendoj ashtu, dhe do të ketë një efekt më ndryshe. Një efekt më ndryshe. Dhe doja prapë të di disa ose të mund të ndani në fakt me ne një nga eksperiencat të tuaja më ndryshe, e cila ka mund të jetë një mësim, ka mund të jetë diçka shumë e veçantë. Çfarë do raporti, qoftë edhe me të dashurën, me shoqërinë, me familjen? Po, aja cila më ka shtyë më shumë të punoj edhe të vazhdoj, dhe të edhe rruga cilën unë do të ndjekë është gjithmonë poezia. Gjithmonë poezia edhe... Je i bindur që s'do e ndryshosh? Deri me tani këto qaste, kër ne po bisidojmë, poezia për mu mbetet ajo cilën unë do të vazhdoj, por pëse jo do të zgjerojmë, pëse edhe në zhandre tjera, në prozë, pëse edhe në roman, mirë po, nuk edhe deri me tani, dhe të poezin e kam për shpirt edhe më pëlqen më shumë të shkruaj poezi. Pa. Ju vajlla, do të mund të ndonit me ne një nga eksperiencët tuaja më të veçanta ose më interesante, po i përsëris në raport me shoqërinë, me dashurinë, me familjen. Disa nga prozët e mia, unë e kam si ide ta bëj edhe romanin. Por këmbar vetëm fillimin, një thelbë me kuptu të gjithë dhe përfundimin. Kështu që në të armë mendoj që do t'i bëj edhe romanin ato nga shkrimit të mia që më të shkurtra. Pa, në pa tjetër që jemi minutat e fundit e emisionit dhe dhe da e di sa i përket prap rrjeteve sociale, krijimet, mande e fundja dhe vetëm një bisedë shumë e thjeshtë, që ndikon ndreshkrimin tonë, si gjindeni për balë kësaj, sepse të bësh publike një shkrim, pa tjetër që duhet jetë dhe... është, do të thotë, momentin që ti e postan një poezi në Facebook, ajo është mirë që ti e shkuar të ama në gjuën në standarte pa gabime ndreshkimore, por me qenë se unë kam përfundu gjuën dhe letërsin, nuk e kam atë problem, e kështë që po gjindem letë për balë këti problemi. Ju? Për këtë arsye, unë nuk shkruaj si kur miku im Agim Gashës, sepse poezia, kjo e di më mirë, ka, dhe më thonë, do të regla më shumë, do të piksimi, ato presi, kështu. Ndërsa prozë si shënoj unë, nuk ka, dhe më thonë, nuk jam i kufizu më shumë, vetëm mund të shprej. Këm pasër e kritika, pëse nuk e ke bak të ë, ose pëse nuk e ke bak të prjese, pika, po dishka. Prandaj, po them se është pak e vështirë. Kuptohat, por nësi fillestar, prandaj jetë në dhe redaktorët. Këtu që, më ndoj që nuk është gabimi im. Ju e zgjellët prozën, sepse keni hapsirë më shumë që të shprejeni, apo pëse... Ashtu, më ndoj që... E doni më shumë nga zhantret. Më ndoj që, e që kam më eri, kam pasë edhe poezia. Por nuk e... Nuk më shkyke ajo është, nuk më shkyke si reklamë, si që apë dhjën, por proza më mirë shtu. Këm pasër kontakte më shumë nga jetët të njerëzve, më të shumë të nga jetët aktuali imi. Kështu që jem ma i hapër shtu. Më të shprejsh më letë, më ndoj. Pa, pak të ndë atë përparsi ka dhe proza. Dhe dhe t'ju spidoj sonte që t'na i ledzoni një nga poezit e juaja, që jam e sigur që mund t'jetë poezia për nënën. Po. Kështu që mund t'ja ledzosh të ne. Po, me qenë se kjo është poezit dhe tësi që t'se kjo është poezit cilë është dediguar komplet në nëstime dhe mënyrë që kam vendos ta tituloj edhe librin, dhe kjo pa dyshim që mbetet poezia ime e preferuar, cilën edhe do t'a ledzoj. Sonte, vargje për ty nën, po filloj me fjallën të dua nën dhe t'je e moj bukra dashuri që kam. Ndihem me fat dhe shumë krenar që unë nën biri ytë jam. Nën, me dhem shpirti kur për ty shkruaj, duke të të partë t'il unë shumë po vuaj,
dua të bëj mrekulli për ty, por s'ka mundësi, më dhimë se shnan e plaga ime e ti. Me gjysëm trupi më rritë më sole në jetë, ti ishe ashtu si je e nuk e kishe të letë. Nën më thuaj kushta dha guximin dhe forcen, që me gjysëm trupi të na krijoje botën. Nën, ti ke bërë më shumë se sa që duhet, duke munduar shpirtin dhe trupin tëndë. Nën, sa vuajtje përjetove deri sa më rrite, sfiden, skamjen, vuajtjen me gjakë si prite. Nën, të tjerët keq me ndonin për ty, duke të gjykuar gabimisht e pamenduar. E qeshnin të metën tënde që e kishen nga Zoti, nën, o nën, ti e dëshmove vetën që moti. Nën, tani kur për ty, kur shkruaj për ty, së ti kam plot lot. A vuajti dikush më shumë se sa ti në këtë botë, vuajtjen tënde shpirti im kur s'do të harroj, po mundohem shumë, e s'po e di apo arrit të të nderoj. Me dhëmbin dëshirat që kam kërkuar nga ti, më fal isha i vogël dhe gjendin tënde se kuptova, tani kur i kujtoj çmendëm sa shumë të kam munduar, më fal o nën, tani e di që kam gabuar. Si nuk më thej një herë jo, o nëna ime dashur, zvarë për tokë shkoj e qefi nuk më prishe. Nën, tani po qaj kur vuajtjen tënde kujtoj, s'do më hiqet kjo dhëmbje, kur sa ti s'do të harroj. Nën, rënqethëm dhe vuaj heshtur, e di që ti nuk e dishëron vuajtjen time, zemrë më qanë kur të pyes për çdo imtësi, nën, më e bukra në botë, më je vetëm ti. Nën, je gjithçka që kam dashur të kem dhe që do të dua, je më shtrejta dhe më e bukra në jetë për mua. Nën, më falë nëse kupton që për ty qaj e vuaj, s'do të harroj kur të kaluarën tuaj. Nën, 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 të dua, të dua. Para botës koklar do të dalë, do të mburë me ty. Nën, këto janë pak fjalë që shkruajta për tëndën histori. Nën, më falë që po qaj për shumë vuajt e ti. Dhe të është kjo poezia cila i dedikuat në nëstime dhe që mbetet pa dyshim njërën të poezit më të preferuar të mija. E mrekulueshme. Faleminderit. Uroj që të përjetojnë gëzimin e dashnisë fëmijëve të gjithë nënat këtë botë. E pavarësisht nëse ka një krim, ka një poezi, ka një shkrim për ta, gjë që besoj që shumë herë momentin kër mundohesh që të krijosh diçka për nënën, bëhesh nervoze sepse prapë nuk janë gjithë ato gjonat që kishe mund me i thonë për to. Gjitho fjalë në fakt duket shumë e pakt. Unë e thashë që vetëm na jemi minutat e fundit e emisionit, dhe dëja të di planet e juaj për të ardhmen, çfarë të presin lexuesit tuaj? Mendoj se së shpejti do të dalë botimi i librit, se do të quaj unë apo ti. Unë? Apo ti. Apo ti? Pa. Pse unë apo ti? Sepse unë, si të të kam herit, kam nga më të ndryshmit. Unë apo ti më këtë rathuar. Unë apo ti këtë iluzuar. Unë apo ti kishëm faj. Unë apo ti e ti e ti. Përgëzime? Pa ndërës. Të uroj shumë suksese pasi që delë në botim. Pa ndërës. Ju, zëtë regim? Po, planet e mija fatë shkurta janë që po mendoj që në festën e 28 nëntorit dhe tëtë atyre ditëve të festës, po mendoj që do të bëtoj edhe librin tim të dytë, këto janë planet e mija, mirë po mendoj që të realizohen edhe pse tani për momentin janë vetën plane, po mendoj të jetësoj edhe besoj që do të kemë knaqësin që për festën e 28 nëntorit të bëj edhe promovimin e librin dytë. Përgëzime dhe të uroj shumë suksese gjithashtu. Faleminderit që pranuat ftesën, faleminderit që ishit sonte këtu, faleminderit që të ndatë gjitha ato gjëra me ne dhe shikuesit e Televizionit Opinion. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësia ishte edhe imja. Ju falenderoj shumë për ftesën. Një mundim i madh që të vinë nga Vushtria dhe ju nga Rrugova këtu, por faleminderit shumë. Mirë po mbetet prapë kënaqësi. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ne kaq kishim për sonte, sa i përket emisionit Harku, kishim krijues të ri të cilat thash tema ishte krijimtaria në rrjetet sociale. Unë shpërndaj rastin të falenderoj sallonin e këpucëve studenti, besoj që ja vlen nëse veç e vizitoni, sepse ka shumë risi dhe ka shumë gjërat mire tani për stinën e vjeshtës. Unë ju lënë në shoqërime programet të tjera të Televizionit Opinion dhe gjerë javën tjetër, mirë mbetje.